E rëndësishme është mënyra se si qasen organet e drejtësisë, se si dëshkohen këto, se sa para përgjegjësisë vendosen këto. Që këto element e kanë frustruar, e kanë tronditur dhe elementin kriminal. Mos kujto grupet tjera kriminale e presin me kënaqësi të madhe këtë deklarimin e Nureddinit. Nuk e presin me kënaqësi. Atje në këto momente është një tmerr që është krijuar edhe tek ato. Prandaj duhet që mënyra e veprimit të organeve të policisë, të organeve drejtësisë, të organeve që merren me sigurinë kombëtare, duhet të jetë një luftë operative e përhershme dhe bashkohore në një bashkëveprim real, jo kështu propagandë. Nuk jam për propagandë, pavarësisht se avokati tha përballë e merka kryeministri apo se merka, e rëndësishme është gjithkush që ka kompetencën e tij profesionale, i ka të përcaktuara detyrat e tij, duhet të dali për Zot për ta bërë këtë detyrë. Nuk është tek vlera se tash rroga e një gjyqtari dhe një prokurori ka shku gati 5 milion lek, por nuk është e vogël kë rrog 5 milion lek me standardin që kanë qytetarët shqiptar apo rrogtir ato që marrin rrogën. Është një vlerësim që ju bëhet këtyre. Do të thoja nga çfarë po flisë zoti Qefalia, grupet e strukturuara kriminale apo krimi organizuar ka si qëllim parësor shtrirje në kohë të gjatë, do të thënë afat kohor të vazhdueshëm në territor dhe ndërhyrje në biznesin legal nga pas, do të thënë pastrimin e parave dhe të tjerë. Do të thotë, domosdoshmërisht do jetë lidhur me politikën, jo vetëm në Shqipëri, në çdo vend të botës, me politikën, me policinë etj etj, sepse ndryshe nuk mund të arrita, nuk arrin dot të qëllim. Problemi këtu është që është lidhur me çdo fije të politikës, ose më mirë, mendimi im personal, politika këtu është një grup i strukturuar kriminal në vetvete, që bën ligje të posaçme për të vjedhur apo për të abuzuar me buxhetin e shtetit. Përdor këto kriminal për të marrë votat, përdor këto kriminal ta grupet e strukturuara kriminale për të mbajtur pushtetin e vet edhe jashtë mënyrës, do të thënë, apo për të kërcënuar këto prokuror apo këto gjyqtar. Ktu është një problem shumë i thellë. Për sa i përket reformës në drejtësi, unë për vetëm ndaj mendimin që ka dështuar për kundër se nuk është për parim, por është regres për drejtësinë, mendimi im personal ky. La vendin 5 vjet pa gjykatë kushtetuese, 5 vjet la një parlament që mund të bënte çfarë lloj ligji që kishte dëshirë, dhe në mos kishim asnjë vend ku ta ankimonim. La vendin pa gjykatë lart, siç e kemi akoma sot, la vendin pa gjykatë apeli, siç e kemi akoma sot, dhe krijoi një veting që siç kemi parë kohët e fundit dhe ditët e fundit, siç dolën këto dekonspirime, na kanë dalur dhe dhëna tjera për vetingun, ka zgjedhur gjyqtarët dhe prokurorët sipas dëshirës vet dhe interesit vet politik apo personal, me pas një lloj profesionaliteti. Tani, nëse ju këtë e shuni arritje, shumë dakord. Nëse nuk do dua ta vazhdoj debatin politik me ju, se ju besoj si përkisti në ikau politik, jeni avokat, po ju thatë po të njëjtat gjëra që thot politika, domethënë. Dhe unë nuk dua të hyj në debat politik, sepse nuk jemi të barazvlefshëm të dy, kështu që do ta ndërpres këtu. Në barazvlefshëm jemi se jemi të dy qytetarë në këtë rast. Mund të flasim politikisht bashkë, sepse ju po flisni po të njëjtën gjë që fletë lart. Si thoni ju, më mirë të kishim një gjyqtar të korruptuar? Jo, më mirë të kishim një. Apo më mirë mos e kishim fare. Institucionet që kishim të rregullonin me ligj. Jo, që mos e kishim fare është opsioni më i keq. Tani se kemi fare. Sepse ai është korruptim pasaj do thelbi gjithë sistemi. Nuk kemi fare. Do nisi gjithë konsulenca e marr nga Vendet e Bashkimit Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasa qenë në qëllimin dashakeqës të reformës drejtësie. Jo, jo, ishin konsulenca, zoti Shqipëria, konsulenca dhe tyre kanë qënë të tila që nuk janë dhënë vëndet tjera, pa tjetë të konsulenca të tyre vëndet nuk janë detyrimisht të mirë. Nuk po thot njëri për qëllimin, po ama, diskutimin mund të zhvillojmë edhe në nivel politik, se në fund fundesh interesi gjithë qytetarëve për ta bërë të diskutim. Nuk ka rëndësi këtu se është opozita apo opozita që bën politik. Nuk është teren ekskluziv politika. Është halli i përditshëm i gjithëve. Dhe mua më intereson për shembull fakti se unë shkoj për ditë në gjykatë dhe më shoh se ç'bëhet në gjykatë. Dhe mua nuk më duket që kundi se reforma drejtësisë duhet të ndërpres. Ka ndonjë efekt pozitiv. Po bëj një pyetje. Po, më thon. Në këto verifikimet që janë bërë apo daljen nga sistemi të këtyre prokurorëve e gjyqtarëve, a je ndier keq juve si avokat në profilin tuaj i arsimuar me të gjithë backgroundin që keni, kur ke pasur avokat të cilë, prokuror apo gjyqtar të cilët nuk kanë pasur arsimin e tyre, apo kanë qenë të dënuar. Si jeni ndier juve në sallën e gjyqit, kur sillni ndërmend që përball, ju jeni avokati, përball keni pasur një të dënuar i cili nuk e kishte deklaruar që ka qenë i dënuar, një gjyqtar. Mund të besoj se nuk ndjeri mirë. Jo, jo, ata e hapu përgjigjen. Po. Përgjigja ime është kjo. Unë jam ndjer keq kur kam pasur gjyqtar jo profesionist, nuk kuptonte dot çai thoja,
janë ndier keq kur është larguar gjyqtar profesionist nga sistemi. Absolutisht, pavarësisht domethënë se mund të ketë pasi garazh më shumë, janë ndier shumë keq në atë rast se ka ikur profesionist nga sistemi, ka pasur profesor doktor sistemi dhe janë larguar nga vettingu, ashtu siç kanë mbetur sistemi edhe njerëz që nuk kanë pasur një përgatitje profesionale të lartë dhe janë sot në detyrë. Por ama, kjo pjesa profesionale më ndonjë ndjeve keq. Për faktin pas ka qenë apo s'ka qenë dikush dënuar, dënuar ka deklaruar. Un vet nuk çmoj anën morale si gjë që për nxjidh efikasitetin e problemit. Një person që un njoh një person, domethënë që ka qenë i dënuar, nuk e kishte deklaruar, ka qenë nga gjyqtarët më të mirë të sistemit. Mirë, pse ja këtu personalisht nga njohjet përballë, po them kur unë dëgjoj se çfarë vendimi merr gjyqtari, e shoh se si arsyeton. Mua nuk intereson fare se kam çep diçka në rinin e tij kur ka 20 vjeç, për shembull, fjala vet. Mua më intereson se çfarë bën në sistem, sa efikas dhe sa drejtësi jep ai gjyqtar. Dikush tjetër mund të jetë tepër i mirë, tepër qelibar, dhe nga ana tjetër është po ka qelibar dhe nga mendja, nuk ka arrit të shkruhet mendja dot. Edhe që keni intelektin, edhe keni profilin, u them në perceptimin e gjerë qytetar. Në bankën e gjyqtarëve, ai di që do i bëri çështën e personalisht, është një individ, mi po mi ju gjykoni se jeni intelektual dhe jeni i fushës. Po flas në perceptimin qytetar, kur shikoj një gjyqtar i cili ka qenë dënuar dhe i dënon të birit dhe i bie çekiçe, si do ndihesh? Normalisht i ndihesh ke. Kam një pyetje tjetër, si do të ndihet qytetari kur janë shkarkuar nga vettingu X numër prokurorësh dhe gjyqtarësh, dhe asnjë nuk është ndjekje penale?